Po, hajde vuna një foto bashkë. Hajde dhe ti, hajde dhe ti. Apo ma Tash unë për ty e kom një sfidë. Nëse do me bo bashkë një lojë. Kemi zgjedh tre persona të panjohur me bo qëtu selfie si unë, edhe na në fund e kena një dhuratë për ty. A bo një foto? A guxina me boka një foto? Pa të e lëdh. A je mirë? A bojmë ka një foto bashkë? Ane. Po djel, e kam me një sfidë, a bojmë një foto kejt bashkë? Prva kejt, po. Faleminderit djel. E kam një sfidë me bo një foto me njerëz. A mujna me bo një foto? Faleminderit shumë. Ti përveç që ke bo shok 3, i ke fitu edhe 30 euro edhe 30 giga prej supersim.al, edhe uroj që me shti internet me kriju sa ma shumë kujtime, me bo misi të reja edhe shumë, çka ta dënë zemra ty. Faleminderit shumë. Hajde. I gëzof, shtong. Po te, sa personat pa njohur kishe guxu me i ftu për selfie, tregona në komenta.